cosa Fermoso comprata nel nascondo su quello del programma europeo, progress i cili finansori nel vascino europeo. Sono buono Fermoso in tre contratti, perché nel buon progetto di documentazione esce per il tutto offshore in Muhoz, Brezni e Reconciur. L'era il progetto di questo 23.400 euro, ku nga kjo vlerë e përgjeshme 90% financon programi European Progress, kurse 10% komuna e Gledas. Më mirë të them, 21.060 euro që jetë për bashkime Europian, kurse 2.340 euro bugjeti i komunës. Dhe shumë shpejt, këto tre vendimime, do të kemë brej dokumentacionin e ndërtimit të shtëpive kulturës, ku kemi të bëjmë jo vetëm me një objekt për shtëpit kulturës, po shpesojmë se në kohëndër të këtyre objekteve do tjetë edhe bashkit lokale, tjetë e një salë, që të kemë mësi edhe të rinjët e këtyre fshatëve të aktohen në aspektin kulturës. Shumë shpejt pritët që ne të bëjmë Fermosin edhe dy projekteve, edhe dy kontratëve të tjera me programin progresit evropian, ku kemi të bëjmë me planin dhe të njërë urbanistik për koridorin dhe jetë, i cili është nga Bujanonci me drejtim të komunës së Vrajës, dhe kemi të bëjmë pashpo edhe me projekt dokumentacionin e programit dhe të urbanistik, sektorit 6, apo si që ne e quajmë nga komuna rruga regionale, nga Bujanonci me drejtim të Gjilanit, dhe do të kemi pasandrejt tri zone industriale, edhe pse një komunë e vogël, po me tri zone industriale, ku do të hapet mundësia që të gjitha ata të cilët janë të interesuar të investojnë në zhvillimin ekonomik, do të kemi mundësi të bëjnë kërkesat në drejtoratin për urbanizëm. Dhe mund lirisht të them se të gjithë konkurset që i ka pasur programi evropian, në përmes progresit evropian, Komuna Bujanovci apo Zira për zhvillim ekonomik ja ka arritur të në gjdo projekt fitojmë një diçka dhe shumë shpejt do të aplikojmë edhe në një projekt i cilë është në një vlerë dhe për 100.000 euro. Shpesojmë se edhe në këtë program do fitojmë, sepse me vërtet Zira për zhvillim ekonomik në bashkëpunim me Direktoratin e Urbanizmet dhe Direktoratet tjera të administratës komunale janë duke prodhuar dhe duke i plasur kriteriumet e bashkimet e Europian dhe shpesoj se edhe bashkimet e Europian të dhe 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 të d